me shumicerbe në Kosovë. Çfarë mendoni ju për këtë draft statut? Unë mendoj në radhë parë që Ramës nuk i takon kjo gjë. Kjo është dhe duhet jetë një vepër e institucioneve legjitime të shtetit të Republikës Kosovës dhe si të tillë, ata kanë edhe përgjegjësim për para popullit dhe votuesve të tyre për të përballuar një situatë e cila nuk mund të menaxhohet nga jashtë ose për përfitime personale siç mendoj që Zoti Rama është futur në këtë lojë. Në radhë parë është një personazh karakteropat, aventurier, një njeri që gjithmonë kërkon që situatat e caktuara politike t'i kthejnë në interes të ti, dhe kjo është ajo që e karakterizon këtë moment. Së dyti është që Zoti Rama tashmë ka gabuar duke diskutuar dhe rënë në një marrëveshje të hershme me Aleksandar Vučićin për të ndarë kombin shqiptar në ta ashtu quajtur atë zonat të përfitimeve të interesave. Dhe si tillë, kjo në papërdorur një term të papërshtatshëm, i te i kalon të gjitha kompetencat, aftësit që një shqiptar mund të ketë në lidhje me të ardhmen e kombit të ti. Prandaj, dua të them që nuk përfaqëson asnjë gjë, është një vepër për t'i ngulur një thikë Kosovës, për treguar që ai ishi gatshëm, ashtu si që ka biseduar në Novi Sad me Aleksandar Vučićin, të japi një zgjidhje të qëndrushme dhe të re për gjithë Ballkanin, ku aktorët kryesor sigurisht do të jenë Vučići dhe Rama, gjë që është e pavërtetë, por këtu tregon në të njëjtën kohë që edhe ne kemi gabimet tona. Vetë Kosova ka gabimet e saj, që duhet ishte prerë më përpara në lidhje me figurën e Zotit Rama, mos kishte dyshim, duhet të prise atë gjë që Rama e ka shitur si njeriu i cili përfaqëson në hapësirat shqiptare në komunitetin ndërkombëtar dhe si tillë i jep mundësi vetes të për projekte të caktuara ose për zgjidhje të caktuara. Është një idiotësi e Ramës, duke më thënë që diçka dhe më e keqe, një shërbim kokë e këmbë ndaj interesave të Vučićit dhe nacionalizmit të rinj sërbë dhe një sjellje, do të thënë aventurore për të shfrytzuar në këto situata atë rëndësinë dhe nevojën që ka komuniteti ndërkombëtar për të gjetur një zgjidhje me pragmatiste me Serbin për të mbajtur Serbin nga ana perëndimore, gjë që është e pavërtet dhe deri tani është provuar e kundër. Zotri Nesho, sa i kontribon ose apo i kontribon Kosovës kryeministri Rama me këtë draft statut që ai e ka përpiluar dhe ka kontribuar vetë, siç ka thënë ai, por është i hartuar edhe nga ekspertë pavarur? Në fakt nuk i kontribon fare,